kështu ka thënë Partia Demokratike Zyrtare, kështu ka thënë edhe Zoti Rama, e tha edhe dje, përmes mesazhit më lejove, meqense e konsiderove aksionin një ditë më parë sukses, edhe Zoti Berisha e ka thënë sot përsëri që është fitore e madhe, ajo që ndodhi një ditë më parë, madje është një lajm që është pasqyruar edhe në media ndërkombëtare. E rikthejmë pak. Betejë opozitës është për një qëllim madhor. Misioni ynë është shembja e diktaturës. Diktaturat nuk shemben duke ndaluar një votim, por duke treguar të vërtetën njerëzve dhe opinionit publik, shqiptar dhe ndërkombëtar. Dhe vërteta më rëmu tregua pas një filtr nga mediat më të fuqishme të botës. Opozita i tregoi mbrëm botës se kryeministri shqiptar që herë vishet me atlete për modern dhe herë tjera me qitjane për oriental votoi dje në 4 minuta në rekordin më të turpshëm botëror buxhetin. Opozita i tregoi botës të vërtetën se Shqipëria de facto nuk është më një demokraci, sepse Edi Rama kërkon të caktoj opozitës për faqësues të saj, sepse Edi Rama e blindoi një lloj sikur një narkodiktator në romanet e Markesit parlamentin, për çfarë që opozita të mos kërkoj të drejtat e saj. Një fitore e madhe për opozitën, kjo jehon botërore e aksionit saj pak thim, e cila i çori masken Edi Rams dhe hap pas hapi do vjoj në këtë betej pak thim deri në çmontimin e diktaturës në Shqipëri, deri në shpëtim në Shqipërisë. Suksesi i aksionit të opozitës, thotë Zoti Berisha, vëmendja e medjave ndërkombëtare. Denisa, po e mbyllit të diskutim, sepse marrja me një situatë e cila unë personalisht e quaj të kaluar, të ezauruar, është i bën dëm shoqërisë dhe i bën dëm dhe vetë opozitës. Por, fatkesisht, po të dëgjosh diskursin e Zotit Berisha, fituam me odhëm Ramën, fituam, ja iku tani, ja iku tani, dhe asnjë gjë nuk ka ndodhur. Kush ishte fitorja? Ato mediat shkruajnë për turpe faqe zez, parlamenti shqiptar në 2024, nga një qeveri super të korruptuar, nga një tjetër opozit që hedh karriget atje. Pse ndodh kjo? Sepse ne nuk shkuputim dot nga e kaluara korruptive. Ne kemi një person që udhëheq aksion opozitar që është non grata për korrupsion nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe. Si mund të ketë shpresë ky vend? Ja ma tregoti këtë formulë. Si mundet të bësh pjesë e një gjë të tillë? Nëse Zoti Berisha do doj t'i bëj një të mirë të fundit këti vëndi, do duhet të iki të largohet dhe të trajtoj vetë të gjithë atë barë që drejtësia në fund mund të vendosi që është i pafajshëm apo është i fajshëm. Por për aq kohë sa ka tashmë jo vetëm non gratën e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, ka dhe pjesën e hetimit nga SPAK-u, pse do duhet një parti mbas 32 viteve që i ka dhënë këtij individi çdo gjë, të shkojë në këtë pikë. Dhe ka vetëm një sot një problem Partia Demokratike, që është pikërisht ekzistenca dhe mosdashja e Sali Berishës të largohet nga skena politike, sepse ishte pikërisht ky moment largimi i tij që ndau Partinë Demokratike dhe është pikërisht ky moment që për aq kohë sa ky individ, ky problem, mos e quaj se s'ka gjë personale, është çështje politike, vjen të qëndroj me, duke thënë shqiptarëve që fituam me mundun, ndërkohë kaluan 7 miliardë euro dje për 4 pikë, kush është fitimi? Që kalon 7 miliardë euro për 4.8 minuta dhe nuk u fol. Nëse ky është sukses, bravo i qoftë, është super sukses.